Përshëndetje sërish miq të dashur. Atëherë, ju quaj miq sepse për mua jeni bërë tamam miq, jemi bërë një familje, edhe pse e vogël, por që dita ditës vazhdojmë të rritemi. Faleminderit për çdo mesazh dhe komentet tuaja pozitive, si në Instagram dhe në YouTube. Dhe faleminderit edhe për sugjerimet ose kritikat e vogla në lidhje me videot e mia. Atëherë, pjesa më e madhe e njerëzve, si në Instagram dhe në YouTube, mua më kërkojnë dialogje. Prandaj në këtë video kam shkruar disa dialogje të shkurtra, pra që mund t'ju ndihmojnë duke kërkuar pra diçka në qytet, duke vizituar për shembull një qytet, në kur jeni në një hotel për pushime ose kur kërkoni pra ndonjë gjë tjetër. Uroj që t'ju ndihmojnë. Nëse jeni të rinj, ju ftoj të bëni një subscribe për mos të humbur videot e radhës. Pra, dhe mund t'i hidhni një sy të videove të tjera sepse do ju ndihmojnë shumë. Faleminderit. Atëherë, dialog 1 in hotel, arrivo, pra, opure in albergo, do me thënë mund të thuet edhe duke qënë se albergo është hotel, por unë e kam shkruar in hotel. Arrivo, pra më bëritja. A una kamera libera? A keni ndo një dhomë të lirë? A una kamera libera? 2. Ho prenotato una kamera. Ho prenotato una kamera. Kam rezervuar një dhomë. Mi chiamo Merlin. Mi chiamo Merlin. Quhem Merlin. 4. Ho bisogno di una camera singola. Ho bisogno di una camera singola. Kam nevoj për një dhomë teke ose dua një dhomë teke, pra për një person. Ho bisogno di una camera doppia. Ho bisogno di una camera doppia. Dua një dhomë çift. 6. Quanto costa la camera a notte? Sa kushton dhoma për një natë? Quanto costa la camera a notte? 7. Vorrei una camera con doccia. Pra, dua një dhomë me dush. Vorrei una camera con doccia. 8. Posso vedere la camera? Posso vedere la camera? A mund ta shoh dhomën? C'è un garage qui? C'è un garage qui? Pra, a ka garaj këtu për të parkuar makinën? 10. C'è una cassaforte qui? A ka cassaforte këtu? C'è una cassaforte qui? 11. Bene, prendo la camera. Bene, prendo la camera. Pra, mirë, po e marrë dhomën. Pra, do të thotë që po bie dakord. Ok, vazhdojmë. Atëherë, 12. Ok, ecco le chiavi, pra urdhëroni çelësat. Ecco le chiavi, urdhëroni çelësat. Le chiavi, kujdes, i kam shpjeguar edhe në video të fillimit, pra le chiavi, sepse edhe pse është la chiave është femërore, në shumës bën le chiavi, pra i, merr gjinin maskullore në fund. A che ora c'è la colazione? A che ora c'è la colazione? Pra nuk themi a che ora si mangia la colazione, por a che ora c'è la colazione? Në çfarë hahet mëngjesi? A che ora c'è la cena? Në çfarë hahet darka? Pra, duke qenë se unë kam shpjeguar edhe në video të tjera që thuhet io faccio colazione, pra un ha mëngjes, nuk është io mangio colazione, është e kundërta. Nuk e themi, pra nuk e përkthejmë direkt nga italishtja në shqip, tamam tamam. Do të thotë që është ndryshe. Io faccio colazione, pra un ha mëngjesin. Ok, e dyta, in hotel, lamentele, pra anch'essa, në hotel, anch'essa. 1. La doccia non funziona. La doccia non funziona. Pra dushi nuk funksionon, ose nuk ban. 2. Non c'è acqua calda. Non c'è acqua calda. Zdel uj ngrot, ose nuk ka uj të ngrot. Può farla riparare? Può farla riparare? A mund ta regulloni? 4. Nella stanza non c'è il telefono. Nella stanza non c'è il telefono. Ska telefon në dhomë. La stanza non ha la terrazza. La stanza non ha la terrazza. Pra dhoma s'ka balkon. 6. La camera è troppo piccola. Dhoma është shumë e vogël. La camera è troppo piccola. La camera è troppo scura. La camera è troppo scura. Dhoma është shumë e errët.
Tet, il riscaldamento non funziona, Grohia, pra nuk funcionon. Nant, il televisore è guasto, televisori është i prishur. Viet, questa è troppo cara, pra është shumë e shtrejnët. 11. Avete qualcosa di più economico? Pra, a keni ndonjë gjë më të lirë? Dhe vazhdoj me fjalit pra të tjera. Ok. 12. C'è un ristorante qui vicino? A ka këtu afër ristorant? Ok, dialogo i tret. Është sul treno, pra në tren. Një, quando parte il treno, pra kur niset treni? 2, è questo il treno per Milano? È questo il treno per Milano? Është ky treni per Milano? 3, quando arriva il treno a Milano? Kur arrin treni në Milano? Pra quando arriva il treno a Milano? Per Milano është kur thua kur niset, pra per Milano. Quando arriva il treno a Milano? Scusi, mi fa passare? Scusi, mi fa passare? Pra, mi fa la muntcaloi? Pes, credo che questo sia il mio posto. Credo che questo sia il mio posto. Pra, mi duket se ky është vendim. Gjashta, dove è il vagone letto? Dove è il vagone letto? Ku është vagoni me shtretër? Shtata, posso dormire sotto? Posso dormire sotto? A mund të fle poshtë? Teta, quando arriveremo alla frontiera, kur arrim në kufi? Nanta, quando dura il viaggio fino a Milano? Quanto dura il viaggio fino a Milano? Sa zgjat udhëtimi për në Milano? 10. È in ritardo il treno? Është me vones treni, kujdes, kam thënë in ritardo, pra nuk thuhet e a ritardo o e ritardo. Pra, e in ritardo është në vones treni, po ta përkthesh në shqip. Por është ndryshe, pra, e in ritardo il treno. Ha qualcosa da leggere? A keni ndonjë gjë për të lexuar? Mi potrebbe svegliare alle 7? A mund të më zgjoni në orën 7? Mi potrebbe svegliare alle 7? Pra, mi potrebbe është kondicionale, është koha kushtore që unë do ta shpjegoj në videot në vazhdim. Pra, nëse jeni të rinj, bëni subscribe për mos të humbur videot e tjera që do shpjegoj më vonë. Dhe ju ftoj të jeni një sy pra dhe videove të kaluara, nëse jeni fillestar. Atëherë, dialogu i 4, vizita della città, pra një vizit në qytet. È aperto il mercato la domenica? È aperto il mercato la domenica? Pra është i hapur pazari ose tregu të diellën. È aperto lo zoo il mercoledì? A është i hapur kopshti zoologjik të mërkurave? È aperto lo zoo il mercoledì? 3. È aperto il museo il giovedì? A është i hapur muzeu të enjteve? Do më thënë mund të përdorni qa ditë të duash, unë i ka marrë kështu, rastësisht si më ka ardhë në mandje. È permesso fotografare, pra mund të bëj fotografi, si deve pagare l'ingresso, si deve pagare l'ingresso, a duhet të paguaj hyrje. 6. C'è uno sconto per gruppi, a ka sconto ose ulje pra për grupe, po i përsëris nga dy herë sepse që ti kuptoni më mirë. Di che edificio si tratta? Çfarë ndërtesë është kjo? È lontano dal centro, është larg nga qendra. Quando è stato costruito questo edificio? Quando è stato costruito questo edificio? Pra sa i vjetër është ndërtesa ose kur është ndërtuar? Pesa, dialogu i 5, është preparativi del viaggio ose preparatevi del viaggio, pra përgatituni për një udhëtim. Ok, Nishi, devi preparare le nostre valigie. Duhet të bësh gati valigje tona. 2. Non dimenticare il passaporto, il biglietto, gli assegni turistici. Pra, non dimenticare il passaporto, il biglietto, gli assegni turistici. Mos harro passaportën, biletën, çeshet e udhëtimit. Portati la crema solare. Merr kremin kundra diellit. Puoi portarti una cartina stradale?
puoi portarti una cartina stradale, pra amuto malos një hartë rrugë me vete për orientim, non dimenticare i pantaloni, le camicie e i calzini. Mos haro pantalonat, këmishat, çorapet. Non dimenticare i pantaloni, le camicie e i calzini. Non dimenticare i pigiami, le camicie da notte e le magliette. Mos haro pigiamat, këmishat e natës dhe bluzat. Portati gli occhiali da sole, portati gli occhiali da sole, merë syzet e diellit me vete. Atëherë uroj që ty ke ndihmuar kjo video, ndoshta kam nxituar pak, por duke qenë se i përsërita nga dy herë, besoj se nuk është problem. Ju ftoj pra dhe një herë që t'i bëni një like videos nëse ju pëlqen kjo video, sepse dhe mua më ndihmoni shumë, një share tek miqtë tuaj, dhe subscribe pra nëse e dëgjoni video për herë të parë, por dhe ju që e dëgjoni video por akoma nuk e një bërë subscribe, shtypeni butonin pra ndizni zilen sepse është falas dhe nuk ju kushton asgjë, por mua më motivon për video të tjera. Faleminderit.